Mardhjen e të nxehtit janë shtuar dhe helmimet nga produktet ushqimore ku kanë ndikuar ndjeshëm temperaturat e larta. Vetëm në muajin qershor në repartin e infektivit të Spitalit Rajonal të Shkodrës janë paraqitur rreth 40 deri në 50 vizita në ditë, një situatë jo e zakont kjo në krahasim me vitet e tjera, bën me dije shefi repartit të infektivit doktor Fatmir Bushati, ndërsa paralajmëron shtimin e rasteve në muajt në vijim. Situata ka qenë shumë e ngarkuar, sidomos me gastroenteritit dhe helmimet ushqimore. Në këtë periudhë shkojnë mi 40 deri në 50 terapi ditore që marrin solucione injektable të ne dhe dërgohen mos në mjekim ambulator. Një situatë që për vite tjera nuk ka kënë e tillë. Zakonisht ka fillu nga funi korrikut dhe gushti. Është rëndësishme që ushqimet të konsumohen të freskëta dhe jo një apo dy orë pas përgatitjes së tyre në mënyrë që të shmangim helmimet. Ushqimet e përditshme që përdorin, por ushqimet, përgatitja ushqimit don kujdes të veçantë. Zbatimi në mënyrë korrekte i rregullave higjiene sanitare, sidomos të ai që i përgatit ushqimet, lamja e durrëve me ujë të rrjedhshëm, larja e ushqimeve para se të gatuhen, sidomos rezervateve. Gatimi, mësënej edhe periudha konsumit. Nuk duhet të kaloj një orë dhe maksimumit 2 orë mas përgatitjes ushqimit nga konsumimi. Në qovë se ashtu, atëherë duhet këta ushqime të ruhen në kushte frigoriferike. Se në të kundërt, me këta temperatura që janë tashti, përbajnë një ambient shumë të favorshëm për zhvillimin e mikrobeve. Në duhet kapet në kohë, sepse dehidratimi sjell me vete shumë rreziqe. Duke qenë se fundi muajit korrik dhe gusht janë më problematikët për sa i përket helmimeve nga produktet ushqimore, mjekët bëjnë thirrje të gjithë qytetarëve që të kenë kujdes maksimal në zbatimin e rregullave higjienosanitare dhe konsumimin e ushqimeve, duke shtuar futa perimet dhe lëngjet.